Një grup studentësh kanë hedhur edhe vezë në drejtim të kryeministrisë, ja tek duken edhe shenjat e vezëve të mbetura në fasadën e kryeministrisë. Sigurisht kjo një shenjë revolte e studentëve që lidhet edhe me protestat e tyre të vazhdueshme gjatë kësaj kohe në lidhje me plotësimin e kërkesave të tyre. Janë këto pra pamjet e drejtë për drejta që vinë nga Kryeministria, ndërkohë që shohim edhe studentë të mbledhur për para godinës së qeverisë. Janë pra 10 studentë mbledhur para Kryeministrisë. Janë këto pra thirrjet e studentëve drejtuar kryeministrit Rama. Ndërkohë që studentët protestojnë përpara kryeministrisë brenda në godinën qeveritare, po zhvillohet aktualisht edhe takimi i përjashtëm i bashkëqeverisjes. Studentët vazhdimisht kanë protestuar përpara Ministrisë së Arsimit me fillimet e protestave të tyre dhe më pas është vendosur edhe përpara kryeministrisë dhe godinës së parlamentit, pasi kërkojnë plotësimin e kërkesave të tyre. Ata shprehen vendosur për të arritur qëllimin.